Kryetarllëku i pëlqeu goxha si shumë. Nisur nga kjo i pari zveçanit Ilir Peci e ka ndorë mendjen të rikandidoj në zgjedhjet e ardhshme, për çka thot se ka marrë edhe bekimin e partisë. Po, do të besoj se unë do të jem nga Partia Demokratike e Kosovës, prap kandidat. Madje shpreson se me punën që bëri gjatë mandatit të parë, do të marrë vota edhe nga qytetarët e komunitetit serb. Po me krahasue punën çka kemi bë punë, shpresoj se po. Por i sigurt nëse do të rikandidoj nuk është bashkëpartijaku i Pecit, Izmir Zeqiri, që udhëheq me Zubin Potokun. Megjithatë është gati nëse partia e zgjedh atë. Natyrisht kryetarët nominohen edhe për partisë, do të thotë, kështu që unë kujtoj që jam listat e nominimeve. Nuk do ta refuzoj, do të thotë, nëse partia ashtu siç nuk e kam refuzuar edhe kësaj herë. E në rast se kandidon edhe Zeqiri sikurse Peci, shpreson se ka arritur ta fitoj besimin e qytetarëve, madje edhe të atyre nga komuniteti serb. Unë kujtoj që një reflektim të mirë kanë dhënë të qytetarët dhe janë bindur qytetarët dhe e kanë prekë, që është me thonë edhe komunikimin, po dhe ato çfarë kapacitetesh kur ne kemi pas për të ndihmuar, siç kemi me ndihma, subvencione, çfarë kemi pas. E kundërshtarët politik të tyre në komunat veriore, Lulzim Hetemi Leposaviqi të Erden Atiq i Mitrovicës së Veriut nuk u përgjigjen për televizionin nëse kanë marrë besimin e partisë për të rikandiduar në zgjedhjet lokale të 12 tetorit.